me da mërmec okuk. Sere jes kasem, mi hajn sere ne da na velo oku. As t'vac vëka arat sesh që ka garu. Arat sesh që ka mitu. Arat sesh ansoren këmek u kërcu vazhe. Ka me care serne met as so parke if siro alikneru men klorume khagarume Sera jes ka sem, mi ajmë sërë.